nuk është ajo, edhe këtu, nuk është ajo kërkesë llogarie, ai përkushtim i atyre mësuesve tanë të mrekullueshëm. Mësuesit tanë ishin si prindrit tanë. Çdo gjë ta jepnin llokum në gojë. Do me thënë, ka shumë të pëlqen ajo kohë që ke kaluar në Kuçov, ajo kohë që shkollohesh atje, gjithçka është vetëm. Dgjoj, Rudina, dua të them, jo vetëm në atë kohë, po mua më erdhi rasti që ti futesha anglishtes që në Shqipëri, pa kur aplikova për këtë. Dhe kur erdha këtu 2 vitet e para unë futa për anglishtën i dhash vetes detyrë që pa anglisht tu nuk çan. Dhe unë isha nën e vetme, sa kisha humbur bashkëshortin. Me 2 fëmijë teenager, adoleshent, 17 dhe 19 vjeç, Sa e çfarë do bëj? fort që ike, shumë e fort Valentina që vendoset të ikësh. Po, unë kisha aplikuar, dhe ne aplikuam, po, në kohën e aplikimit, ne aplikuam 4 vetë, po aplikime zgjatën, sepse ndodhi ajo shëmbja e kullave në New York, dhe ngrim të gjitha ato aplikacionet që kishim bërë ne këtu në Toronto. Pa. Kështu që mua më zgjati 4 vjet. Dhe kur erdha këtu thashë se fitova betejën. Po jo, këtu më priste një betejë akoma më e madhe. Çfarë moshe kishe ti kur arritët në Kanada? Ndërkohë bashorti kishte 46 vdekur. vjeç. 46 vjeç, me 2 fëmijë adoleshent, pa burin me cilët kishin bërë plane të shkonit, se planet Vetëm i me kishin 6 bashkë. valigje. Vetëm me 6 valigje. Hyrja ku futëm ishte bosh. Dhe ato muajt e parë ne flinim mora këto batanijet e leshit e kuvetat se thoshja unë të paktën të kemi lek për bukat i e ku se na lejoni nga 2 valigje nga 23 kile dhe shtronin batanijet dhe flinin me gjitha të ajo bën një eksperiencë edhe për fëmijët një eksperiencë e mirë që jeta ka edhe të mira dhe vuajtje dhe vështirësi dhe njeriu nuk duhet të gjunjësohet ku Ndërkohë, çfarë dhe ku lini gjeta pas? Një ambient këtu Unë mora vizat dhe shtizat me vete, thosha unë kur të zje një tenxhere fasule fëmijëve, të bëj këto të më... Po unë gjeta shkollën për anglisht, poshtë palatit, dhe pa lek, për gjithë, do me thënë këtu dhe tani të lutem, në moshë madhore, hajtë e bëj, ka një sistem të shkëllqyër arsimor, hajtë e bëj, mbaro të mesme, do në kolegjë, do në Pile unë javës tjetër u mbush 65 vjeç. Dhe u mbush moshën e pensionit për këtu në Kanada. Dhe kam menduar, sepse të shkruarit më pëlqen, kam menduar që do futem në një kurs në kolegj këtu, do ta ndjek se si të shkruajmë librat. O sa bukur, o sa mirë. Dhe dua të them atë që në shkollë edhe kur bëra kolegjin, Gjatë gjithë jetës time, edhe puna më pëlqen, po në shkollë gjej vetën. Nxënëse në shkollë, duke dëgjuar mësuesi, duke mësuar gjëra të reja, unë gjej vetën. Sa mirë, qa mrekullie, qa mës... Kjo që ti thua është kaq e bukur, është edhe e vështirë, sepse ke dalë mbi ujë pa e bën këtë gjë. Por, kur që ti se ka qenë e vështirë në fillim, besoj në fillim nuk e dije si do vinin gjërat.